Dëshmia shokuese, qepe se do të afik cigaren mua ty ku gruaja e martuar me 29 vjeçarin shqiptar tregon ferin. Më nxirrte tek semafori, më vendosi thikën në fyt dhe një grua shqiptare ka rrëfyer ferin që ka kaluar në Itali gjatë martesës së saj me një 29 vjeçar nga Shqipëria i cili e ka dhunuar atë vazhdimisht. Gruaja ka treguar se 29 vjeçari e nxirrte atë të prostituonte dhe ta detyronte të kryente marrëdhënie pa dëshirën e saj. Në këtë rast ai e kishte kërcënuar se nëse do të refuzonte do t'ia fikte cigaren aty ku i dhimbte më shumë. Në dëshminë e saj para policisë ajo e reja ka treguar se ai e kishte dhunuar edhe në sy të afërmve të saj. Dhe në sy të djalit të vogël, ajo ka treguar më tej se ai e kishte braktisur në mes të ftohtit në dëbor, apo në një rast tjetër e kishte lënë jashtë shtëpisë duke detyruar të kalonte natën në shkallët e pallatit përballë. Ja dhe shkrimi i plot për median italiane. Mjaftoi një vit martesë për t'u martuar. Ajo e re në mosh, ai ishte 10 vjet më i madh. Kur ajo e kuptoi se kush ishte në të vërtetë burri me cilin u martua, ishte te përvon. Përdorimi i drogës ishte vetëm maja e zbergut, nga i cili nisën 3 vjet mangth, mes keqtrajtimit, torturës dhe abuzimit seksual. Derisa ajo u nda prej ti duke marrë me vete dhe djalin e vogël, pasi iku nga komuna Fentino, sa ajo gjeti strehim në Milano, ku mirë prit nga një shoqat për gratë e dhunuara. Pasi rëfeu historinë e saj, policia arrestoi bashkëshortin e saj 29 vjeçarin shqiptar. Për 3 muaj pas dasmës, në dhjetor të 2018-s, vajza mbahej mbyllur në shtëpi pa mundur të largohej, përveç se të shkonte në lavanteri. Leja për të dalë ishte vetëm kur burri i saj nxirrte në semafor për të prostituar. Gruaja ka treguar se si është rrahur në sytë të afërmve të saj, pasi burri ishte ankuar pse nuk kishte gatuar, ose në shkurt të 2020-s, kur burri e kishte braktisur për 5 orë në mes të askundit, në mes të ftohtit me dëbor, në një fshat të humbur dhe pa mundësi komunikimi në telefon. Gruaja e dhunuar ka rrëfyer se si burri i saj kishte kërkuar marrëdhënie intime duke vendosur cigaren e ndezur në tavolinën e dhomës dhe duke e kërcënuar atë që as të mos merrte frym. Hesht, se përndryshe do ta fik cigaren aty ku të dhe më shumë. Kishte ndodhur që edhe i shoqi ta kërcënonte me armë dhe kur arma humbi, burri e kishte fajsuar atë duke i vendosur thikën në fyt, se do t'ja hidhte kokën në tualet nëse ajo nuk ja kthente. Ajo nuk përdorte dot asnjë kontakt me jashtë, asnjë celular përveç atij të vjerrës. Çdo shkelje e diktateve të brendshme pasohej me grushta, shuplaka dhe shkelma. Për të përballur mavjosje dhe dhimbjet, ai e detyronte të merrte ilaçe. Në prill të një viti më parë ai e kishte lënë jashtë shtëpisë duke e bërë të kalonte natën në shkallët e pallatit përballë. Muajin pas ardhës ai e rrahu derisa sa i rat fikët. Rrahja e fundit ka ndodhur në sy të fëmisë së tyre duke e goditur me grushta në fytyrë. 29 vjeçari pritet të dalë para gjykatës në shtator për t'u njohur me vendimin ndaj tij.